Festat e fund vitit pritet të jenë të larmishme sa i përket aktiviteteve kulturore në Shkodër, ndërsa në Teatrin Migjeni ka nisur përgatitjet për të vënë në skenë një shfaqje musical e zhanrit komedi ku pritet të ketë të qeshura pa fund dhe për t'i paraprirë kësaj ditën e sotme në mjediset e brëndshme të teatrit, u organizua konferenca për shtyp ku drejtuesja e Teatrit Migjeni Rita Gjeka, së bashku me regjisorin shkodrane Ina Morina, ndan disa prej detajeve të shfaqjes së re, të mbushur me humor, ku dëshuria do të jetë tematika kryesore e saj. Të herë kjo punë është ndryshme prej punëve tjera dhe unë jam jashtëzakonisht e kënaqur për faktin, sepse bëhet fjalë për një musical. Ose siç e quhen Ina, që është regjisorja jon, është një shkodrane dok me banim në Tiranë. Gjithmonë. Por këtë herë ka ardhur me punu me ne, sepse ne do na me e provu këtë vajzën. E, jo thjesht me e provu, sepse ne e dim se çfarë talentit është, por në një musical është hera e parë që ne punojmë. Shumë kënaqësi për mu që jam pjesë e teatrit tashmë, duket se jam kthy në shtëpi për festa. Kena ardhur ton grupi bashkë për me bërë një shfaqje super festive përsa i përket festave të fund vitit. Është një musical komedi, jam e sigurt që ka ardhur atmosfera që ne jena të përjetu për ditën prova. Është kënaqësi me punu një zhanër të ri edhe aq më tepër për mua që është sikur kam ardhur në shtëpinë time për me hangër darkën e Krishtlindjes. Muzikali ka në tematikën e tij të parë dashurinë, edhe jam e sigurt që kjo dashuri ka marrë te krejt publiku për faktin që vjen nëpërmjet tana elementeve regjisorial. Të fillu me muzikën, të vazhdu me elementet e tjera të spektaklit, pra është një show i vërtet që përmban dashninë. E veçanta kësaj shfaqje musical është se në përbërje do të ketë një kast aktorësh të rinj në moshë. Sa i përket datës, ajo ende nuk është përcaktuar, por mendohet që premiera për publikun shkodran të jetë në gjysmën e dytë të dhjetorit para festave të fundvitit.